Suria, El Mutafifin Mekase 36 vargje Bismillahirrahmanirrahim Me emrin e Allahut Të gjithë më shirë shmit Më shirë plotit Mjerë për ata që hanë peshë dhe matje Që kur masin për veten E marin masën të plotë ndërsa kur u masin të tjerëve me litër ose me kandar, u apaksoin. A nuk mendojnë ata se do të rinjallën në një dit të madhe? Ditën, kur të gjithë njerëzi do të dalin para zotit të botëve, sigurisht që do të rinjallën dhe libri i punë mbrapshtëve do të jetë në si gjgjin. E kush do të të shpjegoj ty se që është si gjgjin? është një liber i shkruar. Mjerë mohuesit atë dit, të cilët mohuan ditën e gjukimit. As kush nuk e mohon atë, përveç gjunahqarve që shkelin qdo kufi, e të cilët kuru ledzohen shpalje tona thonë, këto janë prallat të popojve të lashtë. Nuk është ashtu, por veprat e tyre të këqia, ua kanë mbuluar zemrat nuk është ashtu. Në të vërtet, atë dit një vel do t'i pengoj ata që të shohin zotin e tyre. Pastaj, me siguri do të hyjnë në zjarin e gjëhenemit e do t'u thuhet, ja kjo ajo që e quoni të gënjeshtërt. Ndërsa libri i punë drejtëve, me siguri që do të jetë në il lijun. E kush dhe të ta shpjegoj ty se që është il lijun? është një liber i shkruar. A të e dëshmojnë të afërmit e Allahut. Në të vërtet punë drejtët do të gjenden në gjenet duke shikuar nga divanet. Në fytyrat e tyre do të njohësh shkelqimin e lumë të Atyre do të jepet të pinë musht të pastër të ruajtur mirë, fundi i të cilit është myshku. Për këtë, le të përpiqen ata që përpiqen dhe ai musht do të përzihet me ujin e tesnimit, nga burimi i të cilit do të pinë më të afërmit e Allahut. Vërtet, keq qeshnin me ata që besonin duke jashkelur syrin njëri tjetrit sa her që ata kalonin pra në Kur këtheheshin të njerëzit e vetë, ata taleshin me besimtarët, dhe kur i shihnin ata, thoshin. Këta janë të humbur, ndonë se nuk qenë dërguar për kujdestar të tyre. Por sot, ata që kanë besuar, do t'i përqeshin jo besimtarët, e nga divanet e ngritura, do t'i shikojnë. A janë shpërblyer meritueshëm mohuesit për atë që kanë bërë?